gushi i klinës është pjesë pandare kësaj bukurie të dheut dhe foleje shumë trimave që historinë shkruan me gjak, duke i bërë ball rrebeshëve të egra të pushtuesve shekullor. Zërit kryengritës në këto hapësira, kurdoherë ju bashkua edhe ky fshat i vogël i veprave të mëdha me dandushin në krye. Ky trim e luftetari pa epur për lirina dheut, për vite me radhë luftoi për këputjen e zinxhirëve të robërisë, duke qëndruar i palëkundur në themelet e trungut të tij në kullën e qendresës. Në kodrinën e bukur sipër fshatit Dush, në këtë vatër atë dashurie, si dëshmitare një rezistence të pakompromisme pushtuesit Grabitçar, edhe sot e kësaj dite kanë ngelur themelet e kullës së qendresës së Dandushit, gjyshit të Patriot Berishës. Për pasoi, kjo familje u persekutua vazhdimisht. Shumë burra të saj u vran. Në mesin e tyre, edhe vëllezërit e Dandushit, i cili asnjëherë nuk e ndali rezistencën kundër hordhive pushtuese dhe bashkëpunëtorëve të tyre. Ndaj, nuk qe e rastit që vija trashëgimore e kësaj familje dhetare të kulmoi si flakadan tek nipi i tij, Patriot Berisha. Burimi i familjes sonë. Pejtuaj të karierë edhe Patriot Berisha. Ja që mbrapa këtu, jenë të mele të kullës syshë. Si për lufti ka pasë. Kullën për lufti ka maru. Edhe kësha të kullë i përmenën trimni, për burni, për dashuri, dhe e dhevët e shqiptarismës. Dandushi, gjyshi i unë, a kuan mik i Serbijës gjithë, edhe e në mënu me he krejtë. I ka morë familjen, shkaj ka pas, groa, dje, me nëse atëra ka thmi ka pas, i ka qënë cëravranë, edhe am shëllë ati në të kullën, edhe ja kanë plaskit mallin kretë shka ka pas. Edhe ja kanë burgues, e mërë 19-ën atjere kërin bu masakrat, që jënë sët vërët në Saravranë, që pivë, mërë 19-ën sëjnë, a i në përtu, a ku në përqetu farë në gjarje, po apështu. I qiti i trungi është edhe Patriot Berisha. Prindrit Dan dhe Bute Berisha patën 11 fëmijë, 9 vajza e 2 djem. Patrioti ishte djali i vogël i cilin familjen e Dan Berishës do të rritet me dashurinë dhe ngrohtësinë e 9 motrave të tij. I kom pas një 4 shika, tani i kom pas bujari. Mas bujari e lidhë edhe 3 shika. Mas 3 shika më ka lidhë patrioti. Tani sanaj edhe 2 shika. 9 shika e 2 djem. Ne si familje, unë si vllai i madh, dhe i vetëm për disa kohë, sigurisht se gëzimi ishte tepër i madh me lindjen e tij, mas disa motra. Mu si vlla ta kem një krah, edhe motra të ketë dy vllazë. Kur ka lind Patrioti, këtë jemi gëzuar shumë. Baba jem ka pasi me pas djem shumë. Po për fat pat vajza shumë, e kështu që çdo mashkull shpirtoi nuk ka gëzim i madh për neve. Kur ardh Patrioti një për di që me thonë edhe shpia u gëzu. Jam gëzu për Patriotin, shumë jam gëzu motrat e veta, jam gëzu kush ka dhinë për ta. Nona Blethej ke po më doko që s'kom rritë mikor. E kena dasht e i na konë punë, kërë veshën për punët e derna për të ke u konë shumë djali mirë, kërë i zgjute i zhvillumë, shumë e kena dasht, me thonë si hastrate e kena pasë. Konë një thmi shumë inteligent edhe baba e ka dalu. U konë nërkrejt thmi të e konë ma i zgjute, ma i shdërvjallët. Patrioti, a konë për të qitha, asë tim vrejti së konë, si babë. Baba gjithmonë e ka pasë si pikë dopë të vetën, Patriotin shumë e ka këqyë dhe shumë e ka dashtë. E ka pasë si një pjesë. Edhe u konë për më dashtë se u konë një fëmi që të ka tërhek për vetës. Edhe bukurinë edhe sjeljet
si në rrugë, si në shpi, si në familje, si në farëfis. Gjitho kona i ka bo shoshni, ka bo njerëzit për veti. Ko i mi usme, to i mi morë vërshi. A kon djallë, shqiptar me shpirt. Se vërte tëj, e vëllosi me vullë, me qakin e vetë. Më rritë e këqyrë, shashështë më këqyrëshën tonë, dojshë me... U më djallë, i mjë edhe se kërë, këse jakon i vogë, jakon i shkepshëm, qështëm. Gjithmonë më rrenë parasyve, u konë një djallë i gjatë, ka pasë fizikë bukër, ka qenë me flokë barë dhe sytë zi. Ka qenë djallë i më i bukër që unë e nështë ta e kumë pa, edhe ashtu më kam e të alanë me mojën time. Patrioti ka qenë i dashur, ka qenë i edukum, na ka afru gjithë mu, sidomos, unë kam qenë ma vogla, më ka afru gjithë mua në afër vetës, ka qenë i kujdesshëm ndaj prindve, ndaj familjes. Duke qenë pinjoll i një familje me traditë kombëtare, Patrioti kishte mësuar shumë, sidomos nga jati i tij, Dan Berisha, një burr fisnik dhe adhetar i madh. E kum frëmsu, se më ka lënë trashëgim të fortë, kundra servit me kujdes. Ti më thonë si, o konë djallë, o konë burr. Aji, ka ditë shkon shqiptarisma, a dhe dashuria. Po e si kem pas televizor, gjithmonë ka qenë kanale Shqip, si fillim Radio Tirana Shqipëria, dhe më thonë, edhe tuja gjithë dhejtë të lufta fillimit, gjithmonë Shqipërinë e kem pas. Jemi frymëzu prej prindve. Ashtu patriotët gjithmonë në konë ka, si në kratë djathë i rikë i babës, edhe pse i vogël, a i kishtë qefë mi folë, baba jo konë gjendje me të ngutë të ndite. E moj menë që kur u bëjke 28 nëntore, dhe që ka na gjithë mund ka 34 musafirë kemi posë shpe, që e kemi festu. Edhe familjen tonë, fisa kryesoa që o festu ka qenë 28 nëntore. Shkollën filore e kreu në Vellinje ku i vazhdoj mësimet edhe në shkollën e mesme, por nuk i përfundoj me që si 16 vjeqarë ju bashkua radhëve të ushtërisë shlirimtare të Kosovës. Patrioti ishte nxënës shembullor në sjellje mësime. Mësuesja e klasës dhe familjarët tregojnë se krahas lëndëve të tjera, ai e adhuronte shumë matematikën. Mirpo nuk ngecte as në lëndë të tjera mësimore, sidomos në aktivitetet kulturore e sportive. Dhe kujtoj sikur sot kur e kemi regjistruar edhe motra jeme, baba u gëzu shumë. U ardhi në shtëpi dhe i ka thonë djali jem, ty baba ka me qu gjithmonë me kërë të shkolla, po ti me sukses të mirë me mërë të shpe. I the ke jem djali plakot, edhe të krejt gjakove në ka shëtit kërë ka shtin të aspar. Në fillim ka qeni turpshëm, edhe majnë manë që ka pas do farë flokë, shto gjithmonë me baluke në ftyrë, edhe ka pas ftyrën si të angjullit, shumë bukur, edhe une gjithmonë shumë shpesh i kom thonë, s'ka joj flokë t'i shoftyrë, t'a shoftyrën edhe synin, se s'pë t'i shosit. E masena gjithmonë i s'ka joj ke flotë, kështu krejtë kohën, kërë folë keme mu, se e dike që përkom shumë marak në këqyrën si. Për ndryshe, u konë shumë i imë të kërë ardhë, po më ndeje artu rritë dhe më rrive me qenë ma i gjati i krejtë lasës. Edhe u konë zanë si mirë, shumë dhe ka po mësu mirë, matematikën e ka ditë shumë. I shpejt, me ndje këtu. Sidomos lëndë matematikës ka qenë shumë i mirë, shumë i pretë, edhe më zhjithën e ka posë shumë shpejt. Mësime ka qenë shumë i mirë, shumë i shkaftë, ka qenë i fëmi që ka qenë i logikëshëm. Gjithmonë me logikë është përgjegjë, gjithmonë me logikë është sjellë, ka vepru, është konë djali mirë shumë, me gjitha virtytet që i ka moshë ati. Është prej atyre fëmive që të lanë mbresë dhe kujtjesë shumë gjatë. Dashurin për këngën folklorike dhe armën, Patrioti e kishte shfaqur që në moshë të re si fëmi. Gjithmonë koni dalushëm me pushka, marrë ke pushka drunit, ka marrë u dhe fyllit ka rrasë, se muzikën e ka pasë shumë shpirt. Me muzikë, aj, me s'pas dishka vegjel mira muzikës e ka kapë një kazani ka rrasë, veç me shku ritmi ma mirë. Në për aktivitetet që bëjshim, ndërmërshim shkolla, ai krejtë kuën është kujdes me pas një qiftelim e veti. Edhe prezente ai kam qenë gjithmonë kongë patriotike. Alam jehan zoni i patriotit se është shëjke me krytë emocionin, me japë shpirt kongës. Ai kënoj kena krejtë ndëgjeshëm bashkë me shok ti, se shok të patriotit jenë konë edhe të mitë.
Unë me patriotën jo vizla motër, po edhe si shok në ngusht. Dhe me dhënë gjithmonë bashkë, pa ndalë. Qa ka pas patriotën zemrë, mu më ka shprej. Jetur për di e dituri, në kujtesën e familjarëve, mësuzve dhe shokve të ti, Patriot Berisha do të mbetet shembulli i një nxënësi të edukuar dhe shumë vizionar. Shumë i zgjuar ka qenë, unë kam bindjen që ai me pak punën shpi e mrike, sa bëshin nxënësi tjerë shumë punën shpi. Ka qenë i sukseshëm edhe prej vetë natyres edhe jo veç prej punës, se ka pas një logik të formune shumë të mirë. U konë shumë i guximshëm, shumë i dashën, zërma ti u konë me dhëmshuri. Dikon me pas po ajë saj vogël u konë u mundu me një mund krejtëve. Une gjitho iniciativ patriotin e kom po asë kraj i djathë jemi. Se e kom ditë që kur t'ja besoj punën ati, ja i kom i kry 100%. Pa gabime edhe gjithmonë favore dhe të tjerve dhe të vetit, kurse ka këqyve që interesin e vetë. Shumë i sjellshëm, i dashëm ndaj familjes, ndaj krejtëve, ndaj shokëve, ndaj shoqëve. Edhe në ditët më të vështira të viteve të 90-ta, në kohën kur Kosova e lodhur nga pesha e shtypjeve të vazhdueshme në regjimin sërb, po përjeton të gjitha format e dhunës, represionit dhe terrorit shtetëror, atëherë kur populli autokton shqiptar po torturohej barbarisht, patrioti do të jetë pjesë e pandar e zërit kryengritës të popullit të tij. Së bashku me vllane vetëm bujarin dhe nëntë motrat e tij, mori pjesë aktive në protestat dhe demonstratat e asaj kohe. Çdo demonstrat, çdo lëvizje që ka u bë, ne kemi lexu, e kemi përjetuar në zemrat tona, edhe kemi marr pjesë gjithashtu. Demonstrata gjithmonë patrioti vogël u kon, ai për mas na vikes. Edhe pse u kon i ri, ai kon se mi pas 30 vjet. Ku u kon diçka, ai u kon i pari para neve. Gajha vike mas meja, mirë po nuk dojta me lonë se u dëmë dojke prej gazit lotë qelës, bësa dhe ka hëndaj roja, u duke më rapu, mi po ishte kryeshtar, gjithmonë, më pytke, shka po bëhet, si po bëhet, pse po shkon. Dalja në skin e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, trokiti në zemrën e njom të patriotit 16 vjeçar, i cili me njëherë do të filloj së ndërtimin e ëndrës së tij djaloshare, i gatshëm për t'i dhënë çdo gjë nga vetja e tij për kombin e për atdheu. Por dëshira e tij e madhe për ta veshur uniformën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës do të bëj rrugë të mundimshme. Të gjithë po e kundërshtonin për faktin se ishte shumë i ri. Ato ditë më kujtohen shumë mirë se unike ushtria çlirimtare e Kosovës, patrioti e njeh emnin dikund që është ushtri. Patrioti u koni fljakt, patrioti kur s'ka kaj. Po atë ditë kur familja Jashari u ra, heroikisht patrioti ka kajt në zon. Edhe delkon nga Rifladit, që aje dike me shpirt. E kënoj ke Arifi në televizion, po dhe patrioti ishkoj ke zone pushk në përshpe. Një ditë, tha unë dhe me shku, unë vesh shtarë. Kush? Ti ri në Arjona, ti ri përshka, që shë dhe me shku. Shkon të dajt, shkon të tezi janë vërjank, pi vërjankës shkon palush, po edhe të agja, për me ditë kua pika sakt, ajtë që dike me arrit. Ka ardhë këtu shtopin e këna posë. Kam karë për i Gjakove, 98-ën, para me ndërë sa konë vëllëneti, për me po shtrinë shrimtare të Kosovës në uniformë. E arë pej ati e të komë që tu më kyshtë në qitë shtabë mas pari. Edhe e arë mi po këta që në arë pej ati e të dhe ka thonë në e arë me është për mu. Edhe e puthë kalasin, edhe e repartirë, krejtë për shakë i gjumë të hukë. Tha shqitë se vëllëneti a konë bi gjitha. Nejti do ditë këtu, po i ri, edhe ma të mënaj shumë e rujtë na, pshatin për gjithësi, baba se e konë mas 7 motra. E, mu nuk e konë po. 16 vjeqarë e konë, po e konë maj masën sëtë, se e konë zhvillu në dyqysh. Mirë po i ri e se kanë morë, e ka thonë haqë se kur kjo ka lypë me shkua petë atje, me morarme, me vetë, i ka thonë atë kalëzëjmë ty. Shkoj patrioti 2-3 herë, nuk e pranajshën se shumë i ri. Kur u kthym te shtëpia, u kon shumë i mërzitën, se si u ka plotësuar dëshira. Dhe kemi ditë prej asaj dite sa ai paralizu, nuk e lënë atë dëshirë të veten. Mirë po, më në fund, ëndra do të bëhej realitet. Në marsin e vitit 1999,
Patriot Berisha do të thyej të gjitha barierat. Në Jablanicë të Dushkajës do të bëhet ushtari i devotshëm, i gatshëm për dhënë edhe pikat e fundit të gjakut për lirinë e Atdheut. Morën vesh në që në vratë një dojë. Të këthy për Balluzhës e vrojnë nga forcat serbe. Në vrojtë një ditë, unë mërzita shumë, edhe ajë mërzit. Aty patriotë mërzitet shumë, është edhe në onën që po mërzitet, edhe ma nuk ka pritë. Teshat e zeza që jenë këndollë si panciri, pantollat me gjepa, si që zmitët, patriotë krejtë të kompletumë ato. E im shefi teshat dikon, ja bëjke në onës, s'ka ma mirë se me dek dëshmorë. Fejke, sa mirë është be, me ra dëshmorë. Nona i jodë, jo alem të i ri, se gjithmonë nona, mas shumë qikav që i kishë dy djem, e kishë atë farë, që nuk mëjke me thonë shka. E doj keni qikë botër vetë vogële, doj kë shumë, për pa poqë, ato thamë nuk shoj, erë botër vetë, e poqë, qikë. Gjitho momente ka pritë dhe ka për cilët, kur i vjen momenti duhur, veç mu njësë për atë rrugë. Mu jo bashku trimav të Kosovës, djemve shumë të nanat Kosovës, ushtri qërimtare që për një okune shenjë. I murë teshat e vjeshe e kretë, tha që shumë rrinë, unë i tha shumë bukur për të rrinë, se atë shumë ishtë zgatë, se nuk mund shumë. Edhe shkoj, dule shkoj, edhe atëherë a shkut shtu ka dojtë e vetë, e ishë në ndonjë kraljanë, e dole që. E atë njëtë, jëmë zëtjetë me patriotin, e këmë bojë njëtë dojnë e ka në Kramavitë. E shkanë që herët, ma një ku këmë po, i shkanë dojnë në kraljanë. A shku kamë, e në kraljanë e a kyqë atje. Me ata tramushit, a padën cilin të aga konë një këdi. Ka qenë ditë honë, kur ka lejmru që në ka thonë, jëmë në shtabin e ushtri qëlimtorat Kosovës një Jablanicë, jëmë regjistru si ushtar i ushtri qëlimtore, komandant është Ramush Haradini, ta shrini pa vezvese se unë jam vendin e duhur me shokët e mi. Fillimi vitit 99, nuk më kujtohet datë sakt, edhe kur ka ardhë një djali ri, një djali buzëqeshur, djali bukur, shtatë lartë, që të leke një përshtypje shumë të mirë, që ishte shumë adëdashës, që e donë delirin, që nuk ishte ik nga forca serbe që kështë bëshin, që i kanë bo presionat tina, pa e kështë ardhë vulletarë, duke e lonë prindë më shumë, duke e lonë motët ashtu, familjen, në atë kohë kështë mungesat noja, dikon të notën të ashtë këtu të ebë në roje. Edhe e pretëm dyqysh me entuziazm, se ishte i ri shumë. Ta dyqinë edhe prej, përsham për i vendbanime urbane, që i rashi për Gjakova, që për i familjeve, e ishin fëmi të edukum, dhe pra ishin jashtë të përgaditur në të aftësum, që mu përbalë me ato që ka i kishë lufta. Edhe moshe e bënd të dvete, pra ishte. Problem mua më vjetu një të në kuat shpejt, edhe në zakonisht i kemi këthy, përsham, personalisht i kom këthyje, po disa fityre kanë qenë në qistus, të oni ke këthy, është arë prafi, ke këthy, në arë prafi, në rrasë të caktume dhe janë fshe. Ti ke thonë dushme e shku, se së bënd, se e ri, a e shku o fshe, ka nëjt me, ka pas bashkëluftarë shok më atë vjetër, o shku ka nëjt me ta. A ishte më i ri në kompaninë e Kralonit. I djallë shumë i ri, ishte halo i pa robrisë tyrë, si thunë një fjale. Me datën 2 prill 99, është bërë ofenziva portu në fshatë, që nësërmu forësat tona, pozicionit tona të fshikës. Atë ditë, kom qenë ma poshtë një pozicion atje, edhe Patrioti ka qenë këtë pozicion të të armët e Roma, do mëjtë pikë 7-shi, edhe ka qenë të 7.9-shi, me vëllatë imi në disa ushtarë tjirë. Edhe kom vrapun, kom orë me njëherë në Roma të Patrioti, edhe kom gjithë aty. E kom gjithë aty të përgatit me orë me shti në drejtë forëza serbe, një djallash i ri, guzimtar. Po jo, asë një moment e i mos brapë të mrapa ju, pa urin e prorë ushtarak. Pra kanë qenë qistush me vazhdu me mbetë në luft, po jenë bo ushtarë gjatë, jenë bo luftarë gjatë. Edhe këta nuk kanë pas asë një dilemë që, po thëmë ashtu nështë edhe me mosh, po kanë qenë vërtet trima, edhe të vendosën. Ma atë vëlletin që kishtë shpërthuj, kishtë një zjarë brenda tina, një zjarë për lirin e vendit. So, ka njenja të se di, e ka të përthu, e a bon lëmbarë në ushtri, lëmbardit, që ka posë Ramushi ka posë krejtë atëherë. Pranvera hershme e vitit 1999, Patriot Berishën do të gjej në mesin e luftetarve të Lumbardit, që me heroizëm po qëndroni në për vatrat e tyre stërgjyshore.
Ardhja e papritur e patriotit në Lumbardh do t'i gëzoj shumë bashkëluftëtarët, e sidomos Artonin, me të cilin nuk do të ndahen për asnjë moment. Në 23 prill, që u bën një betejë thuaj për vjetë avdege, ku na ditë Shkëlzenaradini, Dauti, Togeri, këtë njësia speciale. Dhe ishte një betejë tepër përgjakshme, ku na vranë 4 dëshmorë, na plagosin disa, u dashtë të transferojnë për Shqipëri, disa të plagosur, ka kemi shku në Dashinoc, në kujtohet e natë, kur ishim të djegur për ujë, në këshmorë jetja shumë, në bënohet Dashinoc, në alëmpim ujë me patriotin me gjithë, aty këna pashu për një kohë gjatë, një ora, dy, së më kujtohet tash, edhe aty dikun në gjumë, jo veç patriotin, po disa luftëtorë nga kanë nda, aty kam jetë patrioti, Dashinoc. Te lisi, që i thonë, lisi Dashinocit, më thonë kish forcat serve kish në gjitha ondë. Bilehasem një dy tenka, e pa më rastësisht e kem pa një person, nuk e njëshim. Ka kalu me një pushk drejtim të forcave serbe. Aty kanë qenë forcat okupatoj, tanka e blindë dhe ta kanë shpejt, aty të thotë kanë insistu. Kem shku unë Artoni, dhe më thonë, kem vazhdu vrap në drejtim tina. A bënë tha marrë me juve, thash, për që shë nuk bënë? Thash, ne jemi tonë, dhe më thonë, jemi ushtarë, jemi vlazë, na se cili, dhe ne u ka bashkan gjitë neve. Po qa shpejt u adaptu me këta, sigur t'ish i fshati tonë. Edhe ajt prej ati momente, ajo është me të naktu. Ajo kënë shumë djali mirë. Shumë djali mirë, po trip. Ajo Martoni thuja që jenë kënë të pandashem. I pa ta thonë patriot, i shalla pështojmë, një qikë thash du me ta gjithë cilat pelqen tyje. Thash e dojmë të bëhë dhe dhonër. Edhe më ka thonë po. Patrioti e një vetën të nasin familjet vetë. Unë e ko marë patriotin në shpitemen. Ka pas një edukat prej familjes. U shike që ka shumë vullnet. Ka që e një djali shpejt. Kun ike diska dhe jashtë komandë ka një herë merë ke pjesë. Dhe më thonë veç kun ishim që shkoj. Me një herë ju ka bashkan gjitë njësive operative që kem qenë. Do të thotë ka që një pandashë me Artonin, me Paçukin, me Rasimin, edhe me një grup tjerë djemë versanë, edhe kështu që e ka kry detyrën ashtu në mjërë që i ka hi e luftetarit. Riorganizimi njësive, dhe më thonë, në vjeshtën e 98-ës dhe në fillimin e 99-ës, kur fillon edhe themelimi i brigadave, natërështë se ka pas një mobilizim edhe një rikëthemi rinis mrena për mrena këtune njësive. Në rajonin e Lumardhit, ku ka operu brigada, dhe më thonë, 1-3-1, kemi pas një bashkëpunim të jashtë zakonqëm edhe me brigade 1-3-2, edhe me brigade 1-3-4, edhe me 1-3-3. Do të thotë kanë marr pjesë pothuaj se gjithë ushtarët edhe 1-3-5-in në fakt, do të thonë që ka qenë luftë baronit. Edhe pjesëmarrja e tyre në brigadën 1-3-2, Myrt Zeneli me komandantin e tyre të batalionit që ka qenë Muhamet Lekaj dhe komandant tjerë, që i kanë zhvillu këto luftime, do të thotë në pjesën më të largë të brigadës 1-3-2 ku e ka ushtru funksionin e saj. Dhe natyrisht do të thonë në rrethonat kur veç kanë fillu luftimet më tash pranë pjesën e Deçanit, ka qenë edhe Patrioti edhe Artoni që ju kanë bashku pozicioneve të luftës. Edhe kësi shoj u bon pjesë, po thamë ashtu, jashtëzakonisht e rëndësishme e luftës për liri. Pjesëmarrë gjitha këto betejë që ndodhen në zonën e luftës, pra jo vetëm në Lumardhë, rrethinën, vendbanimet, po dhe në Gloçanin, në zonat tjera të luftës. Edhe tejnë përfundim i meten besnik thilleu, jo vetëm këtu, po edhe në shumë fshatra e në shumë betejë të Dugazinit, kanë qenë djemë të fortë dhe djemë të matën. Me përkushtim të madhë, ata do t'jenë pjesë të gjitha aksioneve në përvijat e frontit në Lumbardhë. Luk e pozharë, në mbrojtje të istikameve të ushtrisë shlirimtare. Vullneti i madhi djemëve të ri, dhe më thonë, edhe i rinisë në përgjithsi, jo vetëm të patriotit, po në përgjithsi rinia e Kosovës, dhe më thonë, e ka dhohë provimin, se në rrasë e shojnë gjithë plejadën e dëshmorëve, sidomos në duka gjenë ku e një ma mirë, mosha është për afërsër, dhe më thonë, 20 e pak ose nërë 20. Dhe më thonë, një rini është noshë në vullnet pasër komtar që i kanë qenë nga që me edhe unë edhe jetëm. Luftën, zdo herë bëna e moshë për shlirimin e Adheut. Artoni dhe Patriot Berisha kanë qenë hapi ushtris, kanë qenë... Ata i mundu më në dhonë neve vullnet, moral edhe kanë qenë shkëqyshëm të mirë. Bashluftetarët e tyre me pietet kujtojnë angazhimin dhe heroizmin e tyre në për këto beteja, ku armikut i shkaktonin dëme e humbje të mëdha si në njerëz, po ashtu edhe në teknik. Patriotin atë pjesë, Brahim Leka atje, edhe Rasim Vokshi, oku në atë pjesën të Bagrenat atje. Kështu që për njerëz i kanë tentuar me ardhë forcat e poshtë, atë njësit e regullë ato, Artoni ka shti edhe me mitraljezë edhe me mërtaj për asimëshe, edhe aty ka ra prafërsis, po thoma ma shumë vishë, një skuadrë e ma shumë jenë me të vramë, po edhe ka pas plagosën me të madhe.
Piskama atyne, brima atyne, nuk kanë mujtë me marrë vete një 20 minuta apo dithë. E sanë, mujtë me thonë me përgjësit pljot, nuk ka pas gjem matë zotë dhe nuk ka pas gjem, djem që din me punu mirë, djem që din me mullu mirë, djem që nuk gabojnë. Zdo betej, zdo aksion kanë qenë portë, më kujtojtë luftën e pozhorisë. Kanë qenë ata ushtorë që kur i ki po me push më durë, të do kështë për rritën për ditë. Patrioti Artoni Arsimi në për Bistrisë këto të lumbardhit, një ngjitë në lukë dhe kanë dalë të ura demës në Deçanë, kanë marë aksion në gorile. Edhe ishte interesant, çdo front, do më thonë ishin gjendje dytë me marë pjesë. Do më thonë edhe nëse ti nuk i ke caktu një detyrë tjetër, do më thonë këta veç ishin në fillim atje. Do më thonë duf ke me pas një kujdes shumë të madh për ta. Po thonë ndoshta ka pas raste ku nuk ke mujtë me e përcjell dinamikën e tyne. Po ndalsh me hesh natën veç kur e në ardh, i kem pa lësh e krejt lyme edhe unë po të kallëzoj ku mbi skat vet. Tash çu shkoni ju pa ditë me meç atje mos me ditë as çka më kallëzue. Në çat periudhë kohore që po flasim me san kanë qenë 20,000 forca. Do thot 20,000 forca jemi ballafaqu natën e ditën via frontit. Në këto betejë kemi qenë në fërsi, këtu bile pak më larg është kur kemi qenë grup acione kur ja u kemi marrë radhitë edhe ushqimin edhe pozicionet. Këtu ka qenë arenë luftime me krejt luftarët, vjen nis prej më të madhit i më të voglit, derisa edhe jemi kon 3 metra me bomba jemi gjujt, me dorë me ty ja kapshë që shuajt bombat. Kanë pësu kesh të në këtë pjesë, jo vetëm këtu, po edhe në Ratishe, në Dashin nësë pjesën tjetër, këtu, gjdo vend këtu ka pas luftë, deri në përfundimin e luftës, veçaj si Okon e ka përjetu edhe. Në nënkrismat që nuk pushuan në ditën e 1 qershorit të vitit 1999, gjokset e tyre djeloshare do t'i vendosin në istikame të UÇK-s, duke mos kursyer asgjën nga vetja në shërbim të dheut. Mirë po, gjatë përmbushjes e këti misioni të shenjt, dy margaritaret që nuk po i ndante dita as nata, do të bijen heroikisht në fushë të nderit, duke u bërë shembull e frymëzim për bashkëluftëtarët e tyre si mishrim i fateve të luftëtarit lirisë dhe fatit të dheut, që po e mbronin me guxim e trimëri të rrallë. Janë qu herët në mëngjes me një 20 ushtarë. Patrioti, edhe disa tjerë, kanë shku në fshatin Lumbardh. Ne kishim qeni natë për poran, po forcat serbe gjatë natës ishin konë vendos, edhe i kanë sulmue. Artoni edhe Patrioti nuk jënë tërhegët, jënë konë shumë trima edhe kanë hecë vetëm për poran. Këtu për para ka kalue Artan Lekaj. Pra, kure kanë pa forcat, si mazit a gjasave, nga jo pjesë, kanë gjujt në Artanin. Pej kule kanë qenë se kemë pak zhojat e dera, aty se është kërësisht të kulat e muret u pozicionojshin. Pra, Artani, si mazit a gjasave, ka qenë i goditur me disa pluma, po ka pas mundësi me ecë. Ka ecë edhe pak për paran, i plagosin në konë, që kure kemë gjithë vrame, e ka pas komën e lidhne, me një litarë. Ndërsa, kur kanë gjujt në to, ka kalu si mazit a gjasave, Patrioti i ka marë, dhe më thonë, bërshërinë e madhe. Pse thomun ka qenë bërshëri e madhe plumave? Ka qenë bërshëri sepse kur kemi ardhë këtu, Patrioti vetëm në një brisk që e ka pas këtu, vetëm në mluen e briskut i ka pas diku 10 pluma. Ta shlogarit sa ka pas në pjesë tjera. Për Patriotin e Artonin, ata kanë zerë vetën 100,000 herë. Bien dëshmorin një prej vijave më të rrezikshme frontale për shkak se gjithë ofanziva serbe që zhvilloi duke përfshi nga Peja dhe Deçani ka qenë rruga kryesore që Serbia e ka shfrytzuar dhe ka qenë rrugë shumë e rrezikshme sepse ka qenë edhe asfaltuar ajo pjesë për me hyrë drejt Pozhorit edhe në Lumbardh. Pikërisht në ato luftime që kanë zgjat, do thot gjatë tër kohës, ka pas luftimet, tu i fillu prej marsit vitit 98, luftimet nuk janë dalë deri në ditën e fundit luftës, ku edhe këta dy luftetarë, këta dy djemë trima, kanë zhvillu luftime në atë pjesë. Humbja ishte e madhe, ndërsa lajmi për onjën e tyre do t'jeti rëndë për familjar e bashkë luftetarë. Në atë kone e më konë në Shqipni, masak në Fushkruj, edhe baba ka shku zdo mramje, mi shiku lajmet. Edhe e kom babën për asyve kur ka ardhë të qajtë. Edhe i kom thonë nanë, soj nanë, baba po qanë. Alloj tha, ka kënë baba. Shia, u këmë e nanë, thash se vallohi, pëse në vra Patrioti. Edhe aty ka të regu se Patrioti ka ra dëshmorë, zbashku me Artan Lekaj. U mërzita, më qyshma.
tana më të qikat e une, tani së më shas në rësitinë, unë vëzita për djali, për bujojnë, fejsha, shka hje kam jenë bëllë i vlo, fejsha që, zëti. E mua e lojmë dhe mjetë një tafëmi, atë moment nuk besoj si më ka ndohë asë më ndohë dhe me fjallë zamër për shkru. Kura është përmen emri i patriotit, o kuen sikur më shem bota. A ditë krejt bota mëra për mi, se nuk e kesha më. Asë la, asë kesha shakë. Nuk kratë më potën. Më dhim ke nona se nëmë qika i ka bu me bu dy djemë kja. E baba e. E morëm lojmi në Bolironë, kënë. Po, njëve në amon krenaria atina. Po, me kënë motër dhe shmurit është krenari. Unë krenuam që këmë pas një vla, që dhe jetën për Kosovë. Aj me Raki Brenga, ma ma dhe imi është që s'mujta më kontaktu gjatë luftës asë njëherë. Ajo nuk më sot që s'gjo, ajo e kam për njëjes. Shpjetim se jërë për to, se akon djallë, po akon burë, me mishën e shpjet. Se e vërtetoj, e do është atë dhevë. Po, bindjem të maj, bindjem të zot, bindjem të... Dhe luft e ka atohen, pa dherë gjak, pa shku e san, liria nuk në kishë ardhë. Ma herë, dhe më thoni, kishim humbjet e lezit, e ma gjunit, e... Po, tuj se luftarve matë në lajt, shkelzenit me shokë. Dhe shkelzenit dhe të gjithë dëshmorë që ka nërën, Fadil Limon e krejt, po këto këmë njofë si shokë, se shpesherë këna ka ka pëftoftë në këtë pozicion, e kanë dhënë shpinën njëri tjetrit. Do të thonë për mua, për me nxënë njëri tjetrin, ja që liria kërkon dashmim. Neve na ka kushtuar shumë, po duhet jemi të vetëdijshëm se sa shtrejt na ka kushtuar ajo liri edhe sot ku jemi. Sepse akoma Kosova ka nevojë për përpjekje, për guxim edhe natyrisht për burra të fortë. Pas një viti lufta që është pas një kohë gjatë përpjekjesh për liri, tishe e pa drejtë të ramja, pak ditë para lirisë, ta zoma shtu bëhë qërë për ma faksa dhe ditë. Po thuj se vishë liria ishe konfirmume, sepse ne ishin bindun që Serbia e kapituloj vetë veden, në Kosovë. Mirë po, liria nuk erë letë, nuk erë falë, kërkoj shumë sakrificë, ishte vërtit përbalje ashpër me forçat serve. Zdo dit është luftu, zdo orë, në zdo vend, është te për e rëndësishme me theksu që shumë prej betejave, shumë prej vend luftimeve, pra i kalitin këta djem. Mirë po, përpjekët për liri ishin të tila, pra, e kishin edhe dhimbjen. Pra dhe patrioti, patriot Berisha, pra, prej Gjakove, edhe pse shumë i ri. Na prejku shumë në rënja tina, po një kësisht dhe na forcoj. Në idealin për liri, se lufta duhet vazhdoj. U fitu beteja, u fitu lufta, në fund të dhe bombardime, gjitha e që ndodhi, po ne nuk u dorëzuamu, që kërë nuk u dorëzuamu, edhe pse rrethana vështira luftuan pa deri në ditën e fundit luftës. Po edhe gjithë kjo gjenerat, edhe patrioti që vjen nga një komunë tjetër, po Gjakovës edhe angazhohet në kuadrët brigadës 132 dhe në batalionin që ka ushtru funksionin e tij të luftës në komunën e Deçanit, të them këtë rast edhe në vetë vendin e rënjes së tij në qendrën e fshatit Lumbardh, do të thotë shumë se këta djemtëri s'ka pas asgjë se i nal për lirinë e Kosovës edhe në ato vendbanime që ndoshta kur në jetën e tyre nuk kanë menduar që do të shkelin ndonjëherë, mirë po aty ku është gjaku i tyre është vetë drita e lirisë së Kosovës. Ideali i tyre, domethënë se sot i kemi në rresht pikërisht qëllimin edhe ato që e kanë pas qënim ata, e kemi ushtrinë, i kemi institucionet tona të sigurisë, i kemi forcat tona dhe kur ma kush Kosovën nuk më i rrezikon. Po për më ardhe i këto, një brezit ton është sakrifiku e mos flasim brezat e ma ershëm që po thuj se të pakten për 100 vjetë dhe me thonë luftë e përpjekje për me më rridejt e liria, po na jemi konë me fatë që në arahisë edhe pse sakrifikum bol, por e përjetum lirinë. Pra vërtit janë vërtetu këto edhe të artone, edhe të patriotit, edhe të plot djemë, që vërtit të shqiptarë, pra janë vlerat e liris, vlera e luftës për liri, e mos durimit pushtusit, është një vlerë sublime dhe kjo është e jona. Disa ditë pas rënjes, do të varrosen nga bashkëluftetarët e tyre me të cilët i ndanë momente dhe fundit i jetës, në kushte e rrethana shumë të vështira. Ndërsa, pas përfundimit të luftës, patriot Berisha është rivarosur me ndërime të larta ushtrake
në varrezat e dëshmorëve në Gjakov pranë bashkëluftëtarëve dëshmorë. Gorda, gati për ndërim! Armen, mushe! Në çdo përvjetor, familjarët me krenari vizitojnë varret dhe vendosin buqeta lulesh të fresta si homazh i lavdisë së përjetshme që ndërtuan. 20 vjet pas rënjes, krahas përjetësimit në panteonin e kombit, Patriot Berisha është përtrirë në zemrat e familjarëve që asnjëherë nuk i harruan. E më mallon forcën, si më kallon pa djali bujarit, si Alesha i pari, Jakub Gjitemnin, aj ka forcu. Na ka dhonë shpresë për jetë që mundi gjallë. Unë jam Patriot Bujar Berisha, një pjedeshmor të Kosovës Patriot Dan Berisha. Unë jam shumë krenar që e mbaj emrin e gjallëgjit tim dhe të mbaj gjimon me krenar e du të respektoj. Ashtë e sik e ka respektu lirën e Kosovës me pushk, unë du të respektu me di me shkollën. Lavdi gjallëgjit tim e lavdi krejt të shmorë të Kosovës që e dan jetën për lirën e Kosovës. Patriot i ri, por rritet në Amerikë, duke mos herruar për asnjë moment trungun dhe rrugën ka ardhur, duke qenë përjetësisht krenar me agjen e ti dëshmorë. Babi me ka të regu se gjagji im patriote ka që shumë e mirë me mesime në shkollë e sidimos në matematikë. Edhe pse kam linë në Amerikë, unë jam shqiptar, edhe kam gjak shqiptar, gjak të shmorë të Kosovës, kështu që sa të jem gjallë. Do të jem në krah të familjes tone në krah të Kosovës, do të kontribuoj aqë sa mundem për Kosovën. I përtitën e emrit me djallin tim, jam krenar, besoj që edhe ajo është duke i hesë rrugës ti, aqë sa mundet edhe pse ka linë gjak Kosovës, ndihem të shqiptar, ndihet me gjak shqiptar i Kosovës, edhe krenar për agjën e ti që ka është dëshmuar i Kosovës. Për sukseset jashtëzakonshme në procesin edukativo-arsimor, Patriot Berisha i riu, në mesin e shumë certifikatave, mirënjohjeve dhe dekoratave, e ka edhe atë nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump. Patriot i vogël tash po rritet dhe po na kënaq me arritjet e tij në shkollë. Ai gjendet në Amerikë dhe atje po shkollohet dhe po gëzon rezultate shumë të mira në shkollë. Tash e kem sy të ai. Edhe pse dhaj po na bën mundi krenar me notat, me sjellet, me mësimin. Gjithashtu patrioti i vogël i ka disa tipar edhe të patriotit, do të thonë gjagjit vet, ato na kënaqen edhe sa herë shohim duket që po shohim një pjesë patriotit, një pjesë dëshmorit të ai. Mbi të gjitha jam krenar se dhaja din vlerën gjagjit vet, ndihet krenar për emrin që e bart. Do të na nderoj, shpresoj edhe ai me arritjet e tij më të mëdha në shkollë. Nderon gjaxhin e vet, na nderon edhe neve si familje. Sa do larg të është njëri, fjalë të mira bi. E njihesh krenar. Për atë çka i përket familjes, vendit e shoqërisë. Në përmendoren e ngritur në qendër të Lumbardhit historik, mund vendin Koran në ndërim të veprës së tyre madhështore janë gdhendur emrat e tyre prej qlirimtari, si përfiturim i përjetëshëm i shëmbëltyres e tyre njerëzore e advetare. Shumë rrugë në Gjakov e në Deçan janë emërtuar me emrat e tyre margaritar, emrat që do të rëzatojnë drit dhe atë dashurinë për vite e kohë. Figura, emblem dhe ftyra djaloshare e dëshmorit të kombit Patriot Berisha është skalitur në labidarin e dëshmorëve të kombit në Dardani, aty ku u lindë urrit. Busqeshja e tij angjëllore është përjetësuar në labidarin e dëshmorëve në hyrje të fshatit Dush përballë kullës së qendresës të gjyshit të tij, si dëshmi e dy epokave të të njëjtit qëllim, lirinë e Dheut.